Arbana Osmani poston një foto dhe video në profilin e saj në Instagram duke bërë thonjë dhe ajo çfarë është më e çuditshmja, që shumë personazhe të ndjekur e kanë kapur këtë detaj, ërse ajo ka postuar foto të banorve që janë pjesë e shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Por Bledit, Efit dhe Kjarës ajo i ka vendosur një kryq. Madje edhe Andrea, i cili komenton lojën e banorve në Big Brother VIP Albania në profilin e tij në TikTok, e ka reaguar duke treguar se pse e ka bërë moderatori Arbana Osmani diçka të tillë.